Do t'i bun do mirë mëgjes. Mirë mëgjesi. Mëgjes të avesar. Do doja të kisha një mendim tuaj në sa të realizueshëm e shihni këtë propozim të Partisë Demokratike. Si e vlerësoni sinisma? Në fakt, propozimi për reduktimin e shkallës tatimore të VSH-s për një numër të kufizuar artikujsh që përbëjnë atë që quhet shporta e nevojës jetike, është një temë e njohur, e diskutuar, e ridiskutuar gjatë edhe në opinionin ekonomik. Unë gjykoj që kushtet, rrethanat në cilat risillet kjo temë për diskutim sot, e bëjnë më të domosdoshme dhe më emergjente nevojën e këtij diskutimi. Jemi në kushtet kur shoqëria edhe për shkak të krizës po polarizohet frikshëm dhe me një lloj shpejtësie maramëndse, të pasurit po pasurohen përditëm shumë, të varfrit po varfërohen dhe po shtohen përditëm shumë. Ky polarizim i frikshëm i shoqërisë krijon probleme lidhur me atë që ne e quajmë paqen sociale. Po ndërtojmë një shoqëri të dhunshme dhe unë do të thosha që kështu siç po sillemi, nuk na ngelet gjë tjetër veçse të pranojmë acarimin e konflikteve dhe rritjen e kostove për zgjidhjen e tyre dhe kthimin në kushtet e ekuilibrit apo të paqes sociale. Kriza ekonomike, një nga elementet më të dukshëm ka rritjen e çmimeve, edhe ky është kërcënimi i radhës për këto shtresa të pambrojtura. Ndaj, duhen përdorur politika të zgjuara, politika të kujdesshme. Në fund fundit, inteligjenca dhe mençuria e qeverive duket pikërisht në situata të tilla. Ndaj, unë uljen e shkallës statimore të të VSH-s për produktet e shportës e konsideroj jetike, dhe kohën në të cilën ky diskutim sillet, unë e gjykoj shumë të përshtatshme dhe oportun. Por sigurisht që këtu ka edhe probleme të tjera, sa mund të jetë shkalla tatimore, është propozuar shkalla tatimore 6%, nëse duhet ngelet 6 të bëhet 8 apo 10 apo të bëhet 5%, kjo është një çështje që duhet zgjidhet me negociata. Sot, shkalla tatimore 6%, si kur se u tha dhe në studio, përdoret për fermerët, përdoret për sektorin e turizmit. Ekonomia është dimensionit dytë i jetës njerëzore, dimensionit fiziologjik. Dhe në qoftë se ne nuk mendojemi seriozisht për këtë dimension, atëherë jemi të pasinqertë me veten dhe politikat janë të pabesueshme. Ka një problem që shtrohet për zgjidhje lidhur me propozimin për reduktimin e shkallës tatimore 6%. Ka të bëjë me faktin që a mund të administrohet ky propozim, a mund të menaxhohet kjo ulje. Nëse diskutimi para 10 vjetësh, para edhe para 5 vjetësh, ka qenë në një farë mënyre i paplot, edhe për shkak të pamundësive apo të nivelit të ulët të administrimit fiskal nga administrata tatimore, unë sot mendoj që është pa më përshtatshme, sepse sapo është kryer reforma e fiskalizimit, faturat tatimore janë tashmë elektronikisht të administrueshme nga administrata tatimore, dhe në këtë mënyrë mund të administrohet çdo lloj reforme që ka të bëjë me të VSH-n. Ndërkohë që diskutimi tjetër që duhet merret në konsiderat ka të bëjë me faktin që si ndikon ky reduktim në të ardhurat e buxhetit të shtetit. Sigurisht, është një temë që duhet të marrë në konsiderat dhe është një diskutim që duhet të ulë në tavolinën e debatit të dy krahët e politikës. Unë mendoj që domethënë marrja në konsiderat e reduktimit të ardhurave për buxhetin e shtetit kërkon një lloj konsensusi. Dhe nëse nuk ka vullnet për të diskutuar me konsensus, për të diskutuar me përulësi ndaj publikut, për të diskutuar me qetësi dhe përgjegjshmëri ndaj elektoratit sot.
Atëre, kujtë të këlloj politike? E pra, unë mendoj që edhe pse njërin krah, ne përjetojmë një buxhet me probleme shumë të mëta financiare. Borxhi publik është në nivele të frikshme. Dhe ky nuk është një problem që u shkaktua sot, por është një problem që ka vite që shkaktohet. Atëherë nga ana tjetër, po ti shtosh këtë borxh publik të bërë publike nga Banka e Shqipërisë, pra 86% e kleroi Banka e Shqipërisë para disa javësh, unë do të thoshe që po të futesh në këto shifra si detyrim publik të qeverisë, edhe detyrimet në rritje të partneriteteve private publike, edhe gjobat e pa kontabilizuar apo pa marra në konsiderat si detyrim gjobat e arbitrajeve të kontakt, edhe faturat e palikuar dhe problemet zinxhir të shkaktuar në sistemin e sjellësave. Po të futesh këtu edhe detyrimet akoma të palikuara të buxhetit të shtetit për tenderat e zhvilluara me shumicë në këtë vit elektoral, borxhi publik e kalon prodhimin e përgjithshëm bruto, pra e kalon 100%. Dhe ky është vërtet shqetësues. Por unë them pikërisht në një situatë të tillë ka shqetësuese, duhet manifestohet niveli më i lartë i përgjegjësisë ndaj publikut. Ndaj ka mundësi që të ulen në tavolinë, ta pranojnë dhe për produktet e sportës ka ardhur koha që të pranohet dhe të konsiderohet si një përgjegjësi të dy krave të politikës ndaj publikut. E qartë, do t'i kthehemi. Do t'i rikthehemi sërish bisedës me zonjën Koti që kemi në studio. E keni përllogaritur se sa është ndikimi që ka në buxhet ky propozim juaj dhe si mund të mbushet gropa, po themi që lënë në buxhet reduktimi i TVSH-s për disa produkte. Unë doja ta falenderoja profesor Sherifin pasi vërtet na ka dhënë një analizë se çfarë ndodh në ekonominë shqiptare nga syri i ekspertit. Doja të thoja që ne kemi të llogaritur efektin pasi unë e thashë pak më përpara që gati në 17 miliard lek rënje në buxhetin e shtetit nëse do të ulet TVSH-ja nga 20 në 6%. Por ajo që ne propozojmë është patjetër një diskutim dhe një bashkëpunim sepse patjetër që duhet të gjendet një gjuhë e përbashkët që në kushte e krize duhet të heqim dorë nga diçka për të ardhur në ndihmë konsumatorit. Dhe duke parë situatën e vështirë ekonomike dhe nivelin e varfërisë, ne mbajmë vendin e parë në rajon për pagat më të ulta dhe për shkallën e lartë të varfërisë. Madje mund t'ju them një shifër që jemi gati 20% e popullsisë jeton me 1 dollar në ditë, kemi dhe 659.000 persona që jetojnë nën kufirin e rrezikut të mbijetesës. Kështu që duke pasur këto shifra statistikore, ne propozuam dhe e morëm këtë nisë për të ardhur në ndihmë kësaj shtrese. Ne propozojmë që të hiqet dorë nga investimet të cilat nuk janë emergjente për vitin 2022 ose nga shpenzime jo prioritare, të hiqet dorë nga koncesionet ose nga një partneritet publik-privat, sepse parat në buxhetin e shtetit janë. Dje ka ardhur në kuvend projekt buxheti për vitin 2022. Në diskutime sipër ne patjetër që do të japim edhe sugjerime konkrete se nga cilat projekte duhet të hiqet dorë dhe të financohet buxheti i shtetit ose po themi të subvencionohet në këtë rast konsumatori. Por kjo është detyrë e qeverisë që nëse ne do bijem dakord që TVSH-ja për sportën bazë do të jetë 6 apo 7, siç e propozoi edhe profesori, të cilët duhet të gjendet një gjuhë përbashkët, nëse dhe ata do të sjellin një propozim konkret për uljen e TVSH-s, atëherë në mënyrë absolute që do gjendet mesatarja e artë, qoftë për normën e TVSH-s, qoftë për dëmin që do i bëhet buxhetit të shtetit. Cilat janë disa nga këto projekte të parashikuara për vitin 2022 që ju mendoni që nuk janë, po themi edhe aq etike për shqiptarët, saç është çmimet e sportës? Në këto kushte pandemie dhe Shqipëria që del nga një situatë pas tërmetit të vitit 2019 dhe zgjatjes së pandemisë që pritet që edhe viti 22 të jetë përsëri në efektet e saj, kryesisht mund të jenë investime operacionale të cilat janë investime afatshkurtra që i bën qeveria për të mbuluar shpenzimet e veta. Sepse shpenzimet kapitale janë ato që do zgjatin pak në kohë dhe mund të japin efekt më të gjatë. Por mund të kemi për shembull ndërtime të disa rrugëve të cilat mund të mos jenë prioritare për 22-shin.
mund të heqim dorë nga inceneratorët që ne përsëri e kemi sulmuar prej kohësh, pasi dhe vetë kryeministri para disa ditësh mblodhi kryetarët e bashkive ku ju bënte një formë presioni që gjithë fondi i bashkisë, nëse nuk do të shkonte për pastrimin e qyteteve, përsëri do të penalizoheshin. Kështu që ka projekte reale nga mund të dalë një 17 miliard lek në vit për të financuar buxhetin e shtetit. Në fakt, të doja që të merrni me mendimin e profesorit. Profesor, si pas jush, cilët janë ato zëra që mund të sakrifikohen në buxhetin e shtetit për të shkuar pikërisht për të ulur këtë të vësh? Sigurisht pyetja juaj kërkon një përgjigje profesionale pak më të thelluar, por unë refleksion i parë që më vjen është që duhet të reduktohen shpenzimet e karakterit operativ. Pra, disa shpenzime të egzageruara që kanë të bëjnë me një lloj luksi administrativ të qeverisë, apo që kanë të bëjnë me ndryshime të shpejta dhe të shpeshta të panevojshme të strukturave qeverisëse, me krijime të panevojshme apo me bashkime të panevojshme të dikastereve, të drejtorive, tjera, tjera, të cilat kërkojnë një kosto dhe këto lloj kostosh kalohen në heshtje. Por ja, po ju marr një shembull. Kur mësova që niveli ose numri i administratës në kryeministri është 1000 veta, jam habitur. Është rritur nga vitin. Domethënë, vetëm kryeministria që nuk është dikaster në fund-fundit, ka shumë herë më shumë aparat administrativ se sa dy ministrit marra së bashku. Këto lloj kostosh duhet të reduktohen. Dhe kur thash pak më parë që sot, më shumë se kur, kërkohet një lloj qeverisje me përulësi, kjo do të thotë që qeveria duhet të shtroj problemin si një kryefamiliar i mirë për të menaxhuar me ndjenjë dhëmsurie të madhe financat publike që në fund fundit ata janë të mandatuar për të qenë përgjegjës dhe për të qenë transparent si i përdorin këto financa dhe jo për të marrë pozitën e pronarit, të një pronari fodull që në një farë mënyre tregon forcën dhe sillet sikur këto financa publike janë pronë tyre. Unë them që edhe qëndrimi ndaj partneriteteve private publike duhet jetë përsëri shumë i kujdesshëm, ndërkohë që nuk e mbështes diskutimin për të reduktuar shpenzimet për mjedisin, për pastrimin nga mbetjet. Kjo është emergjencë. Ndotja e mjedisit dhe vendin tonë është një nga emergjencat që i ka kaluar koha dhe që duhet kapet shumë shpejt, duhet t'i rikthehen të dy krahët e politikës shumë shpejt, sepse po shkatërrojmë edhe ato vlera që kemi pasur dhe po e bëjmë vendin një vend të depozitimit të mbetjeve, ndërkohë që kërkojmë ta bëjmë një vend të preferueshëm dhe të lakmueshëm nga turistët e UE. Pra, me pak fjalë, duke qenë se zonja Akoti e përmendi këtë pjesën e mjedisit, ndoshta diçka në mënyrë absolute që ne duhet të stimulojmë pjesën e pastrimit dhe ka vite domethënë që diskutohet për të ardhur në ndihmë sektorit të turizmit që ne e dimë se sa jetik është për Shqipërinë, po dhe pastërtia e gjithçkaje. Por ajo që ne kemi propozuar është që gjithçka të konsumohet ose të shpenzohet në masën e duhur pa abuzuar me pjesën e buxhetit të shtetit ose me konsumatorin. Dhe ajo që ne propozojmë konkretisht, sidomos e pjesa administratës edhe profesori e përmendi, janë gati 22.000 veta të punësuar më shumë gjatë 8 viteve të mandatit të Rama 1 dhe Rama 2. Kështu që duke pasur një aparat administratës të fryrë përtej normave të lejuar ose të logjikës, atëherë të gjitha këto që janë paga dhe janë konsum të shpenzimeve operacionale ose afatskurtra që ne i quajmë në gjuhën e financave, patjetër që mund të gjejnë një reduktim të ndjeshëm për të ardhur në ndihmë konsumatorit në këto kushte të vështira. Por përveç atëre, nëse ne do të investonim përsëri te pastrimi i Shqipërisë në mënyrë absolute, që edhe ne nuk kemi kundër pastrimit dhe kundër investimeve, por gjithmonë investime të cilat do të na kthejnë mbrapsht një lloj
të kenë investime me rendiment të lartë. Dhe inceneratorët, sipas jush, nuk janë një investim i tillë? Kërkojmë më shumë transparencë. Problemi me inceneratorët ka qenë transparenca dhe glabërimi i fondeve të buxheteve, qoftë të bashkive dhe të buxhetit të shtetit. Kështu që duke pasur një lloj abuzimi të tejskajshëm të këtyre inceneratorëve, sepse kanë punuar dhe nuk kanë funksionuar, po kanë marrë para nga buxheti i shtetit, pa i dhënë pasërti qyteteve ku ato janë aplikuar, atëherë ne bëjmë, madje edhe dije që kishim projekt buxhetin e 2020-s bashkë me raportin e KLSH-s në analizë, një nga problemet ishin inceneratorët, të cilët kishin marrë para nga buxheti i shtetit, por nuk kishin dhënë rezultatin e duhur. Kështu që në momentin që ne nuk shohim transparencë për paratë të cilat janë shpenzuar në kuadër të investimeve, pa tjetër që duhen ripar të gjitha projektet. Atëherë le të mbetemi këtu, mendoni që transparenca në ndonjë sektor të caktuar mund të sjellë më shumë para për buxhetin e shtetit, apo për kujdesja ndoshta për paratë që hidhen? Ju mund të keni ndoshta ndonjë sektor që e keni në shënjestër përveç kësaj që sa përpordëm? Transparenca dhe përgjegjësia është ajo që duhet pasur në vëmendje, jo në vëmendjen tonë vetëm si opozitë kundrejt qeverisë, por dhe qeveria vetë ndaj institucioneve të saj dhe investimeve kryesisht që bën. Ne kemi parë që ka pasur abuzime dhe në sektorin e shëndetësisë. Janë fonde të cilat janë kanë dalë nga buxheti i shtetit, kanë shkuar për ministrin, por nuk janë shpenzuar për situatën e pandemisë dhe për të mbuluar nevojat. Kemi sektorin përsëri të turizmit ose të menaxhimit të mbetjeve, dhe këtu kanë dalë para nga buxheti i shtetit, por nuk kemi një rezultat të dukshëm që qytetet tona po pastrohen. Kemi përsëri financime të cilat nuk janë prioritare në këto kushte pandemie. Madje jo më larg se 2 javë u miratua një akt normativ me fuqinë e ligjit, ku kërkoheshin para borxh për të investuar për biznesin e vogël dhe për pandeminë. Por aty kishte aq shumë pak projekte për këtë sektor, sa pjesa më e madhe do të shkonte për drone, për akshin dhe për rindërtimin e teatrit. Këto nuk mund të quhen emergjenca kombëtare. Kështu që shumë mirë këto projekte mund të anulohen për vitin 2022 dhe këto para mund të shkojnë përsëri në ndihmë të konsumatorit. Por detaje nëse nuk ndërtohet teatri, është një tjetër debat. Por vërtet që ju përmendë dronën dhe mua po më kujtoheshin satelitët, kostoja për një satelit, pastaj kostoja për dy satelit. Fiks. Domo ka qenë dita që ne diskutonin në seancë plenare akti normativ i cili ata e kaluan me fushinë e kartonave sepse i kanë numrat për ta bërë të gjë. Dhe u quajtën emergjencë kombëtare hedhja e dronëve ose satelitëve që më pas kryeministri përmendi. Kështu që të flasim për këto gjëra, kur shqiptarët nga krau tjetër janë duke vuajtur për shportën bazë dietike, për bukën dhe për ushqimet bazë, kjo është pastaj përgjegjësi totale e qeverisë. Desha të rikthehemi edhe njëherë bisedës me profesorin. Profesor, ju përmendët që nga prologaritjet e fundit Bankës së Shqipërisë, por edhe nga kostot e fshehura, borxhi mund t'i ketë kaluar 100%. 101%. Kryeministri përdor zakonisht si argument faktin që Japonia e ka borxhin 130% dhe është një vend i suksesshëm që ka rritje të madhe ekonomike, që nuk po falimenton ekonomia e Japonisë. A shkon ky krahasim mes ekonomisë së Shqipërisë dhe ekonomisë Japonisë, dhe a mundet ekonomia shqiptare ta përballojë një borxh 100% ose mbi 100%? Nuk ka ironi më të madhe se sa të krahasosh e para njërë performancën e ekonomisë shqiptare me performancën e ekonomisë japonese. Nuk ka ironi dhe pa përgjegjësi më të madhe se sa të vendosësh një ekonomi kaq të brisht si që është ekonomia shqiptare, por që nuk ka struktura të qëndrushme, nuk ka sektor të konsoliduar, nuk ka aftësi konkuruse, nuk ka penetrim në tregje ndërkombëtare. Ta krahasosh me ekonomi të tjera që është nga liderat e ekonomisë botërore. Ajo që do thosha unë është që në qoftë se është diskutuar ndër vite që nivelli i borxhit publik të Shqipërisë të rregullohet me ligj, madje të rregullohet me ligj që kërkon shumica parlamentare, jo me ligje që kërkon shumica thjeshta, jo me ligjin e thjesht për miratimin e buxhetit të shtetit, ka të bëjë me fakti që Shqipëria duhet të ketë një nivel të borxhit publik vërtet të pranuar me konsensus nga palët. Në qoftë se u pranua që
Ky nivel i borxhit publik duhet ishte në 60% dhe tani për shkak të pandemisë mund të korektohej ky nivel nga 60 shkonte edhe 65 edhe 70, mund të pranoj edhe diku mbi 70, por jo të kaloj borxhi publik të kapërcej nivelin e prodhimit të përgjithshëm bruta. Kjo do thotë që të kapë shifrat të frikshme dhe ne të na kërcënoj një skenar i ngjashëm me skenarin grek. Por mos harroni, ne nuk kemi potenciale krahasuese as me ekonominë greke. Dhe ju e keni parasysh se sa të shqetësuar ishin le themi tre institucionet e mëdha ndërkombëtare, FMN-a, Banka Botërore dhe BCE-a, Banka Qendrore Europiane bashkë me Bashkimin Evropian për menaxhimin e borxhit grek. Sa shumë ra kredibiliteti i institucioneve politike dhe institucioneve shtetërore të Greqisë, besueshmëria te qeveritë greke. Dhe në fund të fundit u desh që të bëheshin sakrifica shumë të mëdha edhe për ekonominë greke në menaxhimin e këtyre partnerëve ndërkombëtar që ekonomia dhe buxheti ose financat publike greke të vinin në parametrat pranueshëm. Kapërcimi i borxhit publik të nivelit të 100% të prodhimit përgjithshëm bruto është një shifër e frikshme dhe unë në një shkrim të para disa ditësh e kam krahasuar me një katastrofë. Domethënë pak a shumë jam drejtuar publikisht që të shmangim katastrofat financiare. Është sot koha më e përshtatshme për të qenë të urtë në kuptimin e mençurisë dhe për të pranuar që këto fate janë të përbashkëta dhe nuk kanë të bëjnë më me votat edhe me fushatën, me tensionet dhe me ethet e fushatës elektorale, kush do grumbulloj vota më shumë. Tani është koha për të diskutuar kush është më i përgjegjshëm për ta qeverisur më mirë vendin. Mbetëm pa fjalë nga parashikimi se kur përmendet skenari grek, të gjithë jemi kështu, një shtet i falimentuar që rritet çdo gjë dhe ulën gjithë ata ardhurat. Kaloi borxhi 240%, kjo që ishte vërtet një situatë alarmante. Por do doja shumë që qeveria, domthonë këtu futet edhe vetë, domthonë në të rast, pavarësisht se deri pardje hyja te grupi ekspertëve dhe sot jam te pjesë politikës. Por unë do doja shumë që qeveritë në përgjithësi, domthonë të dëgjonin zërin e ekspertëve, siç është profesor Sherifi, apo i të gjithë ekspertëve të tjerë të ekonomisë, të cilët japin rekomandime shumë të vëshme për ekonominë shqiptare. Por për fat të keq, të gjitha rekomandimet nganjëherë hidhen në kohë të plerave dhe qeveritë marrin vendime sipas programeve të tyre elektorale që ata kanë dalë në fushat. Por vërtet është koha që në këtë situatë që kemi, jemi ende në limitet për ta kapur situatën dhe për të bërë diçka të mirë, për të mos degraduar akoma dhe më keq, sepse vërtet ne jemi një vend që kemi të gjitha burime natyrore, kemi burime nën toksore, jemi një vend i bekuar me burime, po puna është e keq menaxhimi i tyre dhe nëse ne do të kalonin në një skenar larkëqoft të Greqisë për menaxhimin e financave publike, ata kishin mundësi për ta këtë i kaluar, kurse ne kemi mundësit, për nuk kemi burimet njerëzore dhe menaxhimin e dorë. Kështu që është koha që gjithçka që ne kemi në dorë të vjetë në dispozicion, qoftë të financave, qoftë të ringritjes ekonomike. Do quani sukses nëse do ulej të VSH-ja, do reduktohej, por jo në 6% si që ju e prisni apo e keni propozuar? Është të që diskutimi. Nëse do të bie dakord nga të dyja palët që të gjejmë një mesatare tjetër duke argumentuar ose të nasjellin ata një propozim konkret, pa tjetër që do meret në konsiderat. Si pas ekspertëve tuaj, nëse nuk është 6%, do ketë ndonjë ndikim të drejtë për drejtë tek konsumatori? Në mënyrë absolute po, mjafton që t'ulet. Domethënë që efekti shportës bazë të fillojë të ndihet kryesisht te konsumatori dhe më pas të fillojmë edhe me produkte të tjera. Por t'jeni të bindur që me ardhjën e projekt buxhetit për vitin 22, ne do të bëjmë dhe propozime të tjera konkrete për amendime atje ku ne gjykojmë që duhet të ndërhyhet përpara se të miratohet buxheti përfundimtar për vitin e ardhshëm. Keni ndonjë konkrete që mund ta flasim në studio? Jemi në diskutime sipër pasi vetëm dje ka ardhur buxheti në Kuvend. Kështu që hap pas hapi do i japim dhe të gjitha propozimet e tjera.
Profesor, përveç uljes të TVSH-s që është propozuar tani më nga Partia Demokratike, cilat mendoni se janë disa hapa që mund të lehtësojnë situatën në të cilën ndodhen qytetarët shqiptar në këtë krizë energjetike dhe në këtë krizë çmimesh? Për të dhënë një përgjigje pak më të gjerë në këndvështrimin horizontal, unë do të sillja në vëmendjen tuaj dhe të publikut edhe një fakt tjetër që disa çmime, ose më mirë them çmimet e disa produkteve ushqimore janë rritur në mënyrë jashtëzakonisht, në mënyrë eksponenciale. Për shembull, mund t'ju them që, dhe për këtë kam bërë një studim kohët e fundit, mund t'ju them që çmimi i produkteve blektorale, në mënyrë të veçantë i mishit të imtave, është rritur me gati 80%. Numri i të imtave në disa rrethe që blektorinë kanë aktivitet kryesor, siç është për shembull Gramshi, Skrapari, Kolonja, Tepelena, Përmeti, është gati i përgjysmuar. Numri i barxhove ka rënë me gati 30%. Me këto duhet të them që çmimet e disa produkteve janë rritur në mënyrë eksponenciale dhe kjo do të thotë që shtresat e pambrojtura duhet që vetëm do më thënë të mos konsumojnë asnjëherë mish. Për këtë duhet patjetër të përdoren instrumentat financiar të mbrojtjes pak a shumë, sikurse është instrumenti që përdorin këto vendet, nuk kanë një filozofi të madhe, nuk kërkon në një mençuri shumë të madhe kjo. Keni krahasoni për shembull çmimin e karburanteve në vendin ton me çmimin e karburanteve në vendet fqinje. Pse? Në Maqedoni për shembull çmimi i karburantit është më i ulët se sa tani, sepse shteti i Maqedonës është koshient dhe ka përdorur instrumentin e akcizës për ta mbajtur nën kontroll çmimin e karburanteve, duke ditur që çmimi i karburanteve dhe i energjisë shkakton në mënyrë sistematike rritje dhe të çmimeve të produkteve të tjera. Ndaj, unë mendoj që këto instrumenta, këto politika, reduktimi të TVSH-s, apo nxitja e prodhimit vendas, kjo duhet jetë epiqendra e politikave aktuale. Nxitja, përkraja, inkurajimi, mbështetja, pas një lloj rezerve e prodhimit vendas. Futja në treg e prodhimit të disa zonave që janë të abandonuara. Do me thënë, mos ne ekonominë shqiptare e krahasojmë ose e vlerësojmë nga luksi i bulevardit Dëshmorë të Kombit. Nuk është kjo ekonomia shqiptare. Ekonomia shqiptare duhet parë nga, në të gjitha cepa dhe në të gjitha ekstremet e vendit. Po në qoftë se ne nxisim prodhimin vendas, në qoftë se inkurajojmë fermerët, në qoftë se ne u japim konsensus politikave që kanë të bëjnë me rritjen e daljes të tyre në treg, dhe aksesit për daljen e tyre në treg. Atëre, po ju them që nuk do të kalben prodhimet bujësore edhe blektorale, si kurse u kalb fiku, si kurse u kalb kumblat, si kurse u kalb një pjesë edhe rrushit, si kurse kalbet edhe një pjesë e mollës, apo e domateve, e tranguive që janë bërë publike edhe nga media tuaj edhe nga mediat e tjera. Për mua, përkrahja e shtresave të marginalizuara është një element i rëndësishëm i politikave, sepse ka të bëjë me konsolidimin e fuqisë punëtore dhe ka të bëjë njëkohësisht edhe me suksesin e vetë politikave. Sigurisht, përdorimi i ndihmave, përdorimi i asistencës, këto janë politikat nevojshme, po këto janë ato rastet ekstreme fare. Ndaj, unë nxitjen, përkrajen, inkurajimin dhe le të themi shtimin e prodhimit vendas e konsideroj si një nga levat kryesore për të rregulluar ekuilibrin midis kërkesës dhe ofertës, sepse rritja e çmimeve është prishja e ekuilibrit, është rënja e ofertës. Ne urojmë të merret parasysh mendimi i ekspertëve, profesor, në këtë situatë dhe patjetër që të ketë vendime të mira politike. Edhe një pyetje të fundit të shkurt. Mishi nuk ishte në listën e ngushtë. Është në listën e ngushtë që ju keni përzgjedhur për duke qenë se ka edhe çmimin më të lartë. Dhe kjo është ajo që ne kemi kërkuar gjithmonë, që të rritet prodhimi vendas, pasi gjithmonë kemi pasur një bilanc tregtar negativ që do thotë importet janë shumë më të larta se sa eksportet.
Dhe ajo që unë e thashe pak më përpara, që ne kemi burime natyrore dhe nëntokësore për t'i shfrytëzuar në mënyrë maksimale drejt prodhimit vendas, kjo duhet jetë një prioritet i qeveris, por dhe ne si opozit për t'i vënë në duke, si që kemi vënë gjatë programeve tona elektorale për para fushatës. Gjithë si duhet në shfrytëzuar me vizion, kështu që uroj që kemi lëvizje edhe nga i qeveria në këto momente. Profesor, shumë faleminderit që u bët pjesë e bisedës me analizën tuaj profesionale dhe faktin që na dhatë edhe disa këshilla. Ne që t'i dëgjojmë e vendimarrësve nëse duan t'i dëgjojnë ekspertët. Faleminderit. Faleminderit juve. Faleminderit edhe ju, zonja Popishi, në studio. Faleminderit.